Jemi në datën 23 shtator 2024, ora është janë orët e mazditës, po regjistrojmë këtë video me historianin të emër i ka vënë Xhaferi, me gjithë se Xhaferi rri gjithë kohën në bibliotekën kombëtare në Shqipëri, në pra arkiva, është nga ta që gërmon 24 orë me pasionja ka kushtuar kohën jetën e tij, ka kushtuar të vërtetës, të në kërkim të vërtetës, dhe vërtet Xhaferi jenë në kërkim të vërtetës. Më të gjon? Po, po. Jenë në kërkim të vërtetës, dhe po, do të, në qëfar faze jenë në arritjen e, në gjetjen e të vërtetës? Arrihet, sepse njerëzit pas të duar fare, pa gërmuar fare, thjesht me fjalë shohin një rresh në Facebook të një llafa me një djon rrugë dhe thonë u them thonë të vërtetën thonë me një herë thonë ne themi të vërtetën ose ke dëgjuar këtë Rudina Xhunga dhe i burri i saj Ridan Hila i titullojnë ato videot e tyre e vërteta thonë gjithmonë e vërteta po që gjen vërtetën nuk është lehtë besoj apo jo. Po, është vështirë. Është shumë vështirë. Xhafer, dua sot që të bisedojmë bashkë në Tiranë, unë jam në Romë, të diskutojmë, me që sëllë njerëzit ka shkruar, faktisht, ka të thënë që bënë një bisede me Xhaferin, me Orsin, me Kujdjurën, për të surprizën e re që nga të gjuam veshët dhe që si, do më thënë, nuk e këshim menduar të gjë, që duan të krijojnë shtetin e Babamondit. Dhe më thënë, kjo dikur me ndonin se si ku kemi arritu. Një oficer jenë Verogjës, i cili da një po bën një shtet vetëm aty. Dhe më thënë, një shtet mes Tiranës, po kryo një shtet, shteti që uajtu shteti Bektashinve. Dhe me sa kam kupturu nga deklaratat që jam bërë nga diskutimet, qëllimi këti shteti, na Qëngërka, vlazëria fetare. Dhe më thënë, kjo shtet do bëhet për të garantuar vlazërin fetare në Shqipëri, dhe për të luftuar të ekstremizmin islamik. Dhe kështu është thënë të paktën. Një territor tokash, dikush thotë 11 hektar, dikush 27 hektar në zemrën e Tiranës, në një qytet, dhe bëj një paralelizëm me shtetin e Vatikanit. Tani, unë bëra një pytje, bëra një telefonat me sa njerës nga fshati im, ti gramëshin e një fëmirë, dhe i thash sepse sot bisedoja me njerës dhe thoshin që zona i gramëshit e skraparit, berati, një pjesë e beratit, përmeti, kudjun, ndofta dhe kruje, njerësit jam bektashin, thonë. Dhe më dhe natë ty ka qenë gjithmonë besimi bektashin. Edhe i them një personi që është i informuar me fatë që dhe i apasionori, thash, në fshatin tonë të Gramshit, në të cilin ekziston teqja, teqeja apo teqja e dushut, në Gramshti e njëf, në malin e Komjanit, bëhet, si që bëhet malin të morit, bëhet aty një pelegrinazh, një fest, që i quajmë në festa e Komjanit, vërtet, nuk thonë festa e Bektashinëve, festa e Komjanit, ku hanë me pinë, ati pinë rakia, therin, që qingja, kërcojnë, dehen, kujtonë, nuk komunikojnë shumë me njëri tjetër, po thjesht fryhen aty me fjalë. Edhe janë kallë tylbe aty në fshatin tonë. Tash po xhamin, tash ka patur, do të për të kuptuar që ora kanë qenë shkolnin këta frekuentonin këto rritet bektashiane, apo i quajmë që vinin për tylbe në për teqe, po kishin. Dhe më tha, çfarë thua, si s'ka qenë xhamia ka qenë kryesorja. Dhe pasaj më kujtua, që në fshatin tonë, dhe këta i kanë hequr i shikë tani, duke si ku aty s'kanë qenë xhamit. Sepse tani nuk është bërë aty xhamia mbas 90-s. I po tani më kujtua që e quenim në lagje e xhamis, dikur. Dhe kjo xhamia ishte shndërruar në kohën e verit në zgjuhtari. Bëshin mobilje, kujtonë tjetë e puni me drurin. Dhe ishte ndërtesa me madhe dhe të fshatit. E pra, pas ka patur xhami aty, domethënë, ne që sepse ne jemi të mbas 1967-s,
në një farë mënyrë kur u shkatruan kishat e xhamit. Domethënë, unë me thënë drejtën në Xhafer, ne nuk kemi praktikant, unë të paktën. Pse kemi lindur në atë epokë, jemi në Qegjeshi, ishi të atë ime, jemi rritur në atë sistem, kemi studiuar, kemi vajtur për shkolla, në universitet, pedagog, e kujtjur në tjere tjere, ne nuk kemi marrë me, kemi patur kontakt, po thuj se fare me besimet, jo fare, po iq me besimet vetare, e që të bërin praktikime. Por, të them të vërtetën, ajo që unë nuk duroj kër diskutohet për problemet të këti ekuilibrit ose të numrave më shumë, se sa besimtar janë, se sa janë të këti besimi, se janë të këti besimi, ajo që nuk duroj është, dhe më dhënë, për fenë në Bektashane nuk kam fare simpati me fjallë Shqipëri, dhe më thënë, e refuzoj një farë mënyre. Pastaj dhe për faktin që e zmadhojnë kaq shumë të fenë katolike, në Shqipëri me fjalë që i japin dimensione më të mëdha se sa ka qenë domethënë. Këtë të bektashanëve sepse jetojmë sa gjëra ne nga zona tona, për shembull, më tha njëri për Batut, tani tha kanë vetë tha gratë tha që të lindin tani, sepse tek neve akoma sot e kësaj dite një vajzë që nuk ka vështirësi për të lindur etj etj edhe shkojnë te këto qendra të bektashive. Tani ajo e lumtur dhe ngjire shazam pas e më mbrapa. E kuptam tani se s'do ta egzageroj, por do të thon ardhe i hidhën këto batuta, por këto batuta nuk i dhënë fare kot. Këta kanë edhe qendrat e tyre, po tani, më thon se tani do ta dha unë atë fëmijën tim me baba mondin, do themi baba ti të kushtjet. Do të flejmë me atë në një dhomë, se ashtu do shërohet, po unë nuk e pranoj për vetën time, kuptam. Më në e këta, me gjithë të të më thëmë, të janë simpatit dhe antipatit, janë tjetër gjithë. Tani Xhafer, unë do të ftoja që të një tjenë se po flitet për krimin e këti shtetit të Bektashive në Tiranë, të unë kam bërë një video tjetër, shu që do të alatyra, dhe që të bësh një histori këqik të shkurtër, të Bektashizmit e lidhur naturisht me jeniqerët, me atë organizmin ushtarak të sultanit, sepse nga lezimet që bëjmë është sultani i dytë që ka krijuar të jeniqerët e tjera tjera, pasaj dërsa, me sa kam paru në pak, me sa kam lexuar, studiuar, Bektashizmi është pak 100 vjet për para krijimit të si distancë kohë, kanë një distancë afrosisht 100 vjeçare njëra me tjetër, në fillim, Bektashizmi si sektë, si sekularë në të vërtetë, nëse kam parë, në të mëndaj që i kundërvijet mysimralizmi tradicional, sunit, në kuptimin e spiritualizmit që të shkëputet nga jo ngushtësia, si të thuesh e besimtarve që besojnë në mënyrë dogmatike, po themi, ato Kuranin e kujtjën e tjere tjere, por që të jenë, dhe më thënë, të zhvillojnë dhe spiritualizmin e tyre, praktikat, dhe më thënë, që të i kundërvijen këti autoritetit të ngurtë, si të e që autoritetit ngurtë të fesë islamës, si shkam kuptuar, dhe ka i distancë kohore prej një, prej diçka të tillë, si një gati një shekull, në fillim është Bektashizmi, pastaj jeniqerët, janë kriju, ka nësyu në vetë ajo trupi sultan që janë, të shkirë me mbrapa. Pas do, Xhafer, është për ty në bëjë një përshim që këllim ishë dhe pasë e diskutojmë për të shtetë një të të tira. Për shtesën Vladimir dhe më e fakt, kjo është të temë që nuk lindi kështu krejtë rastësisht, me i se në natuke si ku lindi rastësisht, sepse nuk kemi theluar rast në më shumë meren me median e tjerë, njëzë shqiptarë në përgjësi, por nuk lezojnë histori. Nuk lexojnë histori dhe nuk din praktikisht të ndodhe, befasohen pas kur ndodhin gjërat. Tani Bektashizmi pa bërë në histori sepse është janë thënë edhe, por Bektashizmi dihet që ka lindur në Iran e tjerë tjerë, por unë po them në kone Mehmet të pashë Qypriliut, kur ka qenë në Sadrazen, kryeministri veziri madhë i Turqisë, atere ka pasë një përplasje, dhe ka dashur edhe a i goditi, sepse u përhapën, filloj në Turqinë, ka në dojnë në Smanëve, për të qenë më të sakt,
edhe patëm... Praktikisht, kujt viteve i takojnë? 1700 e shekullit 18, po themi. Në kohë që ka qenë veziri i madh, që ka qenë Mehmet Pasha Shqipëriliu. Ishte, kuptohet e digje, ishte shqiptar, ishte shqiptar. Edhe ai filloi godiste, por pastaj la, pse e filloi godiste, që të kuptojmë ato thelbin e saj. Tani Bektashizmi nuk është se i prishte punë për Andorisë Osmane ose fesë muslimane, suni, muslimanizmi islami sunit, tash. Nuk është puna se i prishte punë, por e dini që Bektashin më shumë predikojnë misticizmin, është tarikat, po themi, më përqeni sakë, është tarikat i Bektashin, dhe më shumë predikojnë, se sa punojnë. Jemi të qarë. Dhe filloj, po... Se po më kujtojnë ato Dembele dhe Stambolit, po, të thuaj. Jam të lidhur me këta. Po, më shumë predikojnë se sa punojnë. Së pari. Ato filloj pastaj në vite që erdhën mbrapa, në kohën e sultanëve tjerë, kur goditën më të madhe ata e morën, që e kemë fjalën që të bëjmë lidhje me Shqipërinë. Jo pse Bektashinte nuk ishin ardhur në Shqipëri përpara Sultan Mahmudit. Do Sultan Mahmudi i dytë ishte në kohën e Ali Pasha Tepelenës, ku ka qenë veziri. Po, në vitet 1820. Po, po, atëherë ishte... Po, deri në atë kohë, ishin ndërtuar shumë, për shumë, zimë atë që rezulton ty, te që e tylbe, kujdo në Shqipëri? Jo, pak ishte, zbet fjana, kishte shumë pak, sepse, kishte pak, sepse... Të qetër e tylbe në Shqipëri, kur janë ndërtuar? Po, janë kërësisht në shekullin e 19, janë në fillim të shekullin, ose në gjysme e shekullin, për të qërmi sakë. Në gjysme e shekullin... Në kryon bas kësaj goditje si bëri për Andorinë Otomane? Po, bas goditje si ju bëri Sultan Mahmuti. Sultan Mahmuti, po. Sultan Mahmuti vrau rreth afro 18.000 Bektashi. Madhja ishte, po i jepte goditje shumë të fort atë gjithë, por ndaloj nga nëna e vetë, sepse ndryrje nëna e ti dhe një nga generalit, nga pashalar dhe Sultan Mahmuti, nuk e zbatoj shtu në shkele shkoat urdi, nuk e se e zbatoj në mënyrë radikale, urdin e Sultan Mahmuti. Tani, në konë në... Në thëmë, brenda ushtërisë otomane në atë kohë, që një loj luftet civile, me disë jeni qerve dhe këtyre trupave të rinjë që pokryon dhe sultanit, të artilerit, flotave... Sultan Mahmuti do të bënde reforma. Reformat për Andorisë Osmane, dhe bëri reforma. Që i vazhdoj pastaj sultan, i biri ti Sultan Abdyr Mejiti. Por në kohën Sultan Mahmutit, filloj të bënde reforma dhe jeni qerët, që kishin e mbështetjen e Bektashive, jeni qëtë ose ushtria e repa, ata ishin pengese e reforma e që bënin, që do të bënin Sultan Mahmuti. Se ishin konservatorë, Gjafer, jeni qërë dhe Bektashim? Se ishin? Jo, jo. Mua të shodit i që në njëran, Bektashim të janë sekularist. Dhe më thënë janë për shkëputjen e shtetit një farë mënyre nga feja. Dhe më thënë... Pa nuk janë... Kullurinje e feja. Ja, po e të sjeroj me radhë. Nuk janë konservatorë që mos nëshojnë... Jo, do të sjerojnë, nuk janë ajsa... Jo, nuk është ashtu, po... është qik... Pak, jo e nga të ruarë. E shumë e thjeshtë, por... Ne nga të ruemi se shumë gjerat nga bëjmë, nga mjegullohen nga politika, nga propaganda. Do pojtë në reforma Sultan Mahmuti, por jeni qërët e pengonin, sepse jeni qërët ishin ushtria që ishte ushtri, më shumë ushtri parazite, ushtri e vjetër, pavarësi se ishte ushtri e re. Sultan Mahmuti do pojtë në reforma të tipit francez, sepse ishte njip në Fransa, a e kishte nënë franceze. Se po lexoj edhe domthonë ta jeni qërë kanë fituar një lloj dhe një lloj pavarësie shumë të fortë nga sultani. Dhe pse sultani ishte figura kryesore, ta mendot tre herë kanë eliminuar sultani. Po pikërisht, po themi dhe si se thotë dhe u shndruan në një organizëm shumë parazitar. Po me privilegje të tepërta dhe që nuk funksiononte më.
këtë po them, këtë po themi që Sultan Mahmud i sa erdhi në pushtet, filloi të reforma, ata ikën. Për pranorin pas. Për t'i shpëtuar, për t'i shpëtuar ndjekës, për t'i shpëtuar ndjekës së Sultan Mahmudit, ata u larguan në mas nga perandori Osmane dhe erdhën në periferi perandoris, erdhën në Shqipëri po themi. Në zonat kryesisht në zonat jugore sepse aty mbështet u mbështet nga Ali Pasha. Ali Pasha thënë kjo pasi Sultan Mahmudi është në dorë jashtë ligjit jeni çerë. Po masivisht erdhën atë sepse bektashizmi kishte filluar të përhapej në Shqipëri më herët, e thash më herët, por në mënyrë masive erdhën atëre. Normalisht, sigurisht, ishin bektashin që ishin shqiptar, kishin shqiptar që rrinin pra ndërin Osmane. Nuk kërse ishin edhe më shumë nga Irani, ose edhe ata ishin shqiptar, që të pra ndërin Osmane, që jetonin atje, banonin pra ndërin Osmane dhe me goditjen që u bëri Sultan Mahmudi edhe në Shqipëri. Edhe në Shqipëri vendosën kryesisht në zonat e jugut. Në zonat e jugut, si ishte Janina, zona nga Janina në Tepelen, në zona e Dëshnisës në përmet, zona e Skraparit, zona e thamë, zona Malakastrës, zona e Korçës, këte pjesa, do më thënë, në zonë u vendosën në Kruj, e pasaj u përhapën në të Shqiprinë. Qëfar ishte tani që ka shumë rëndësi për ne, për këto ngjarje që ndodhin sot? Për ngjarje që ndodhin sot ka një rëndësi të dim që, konsulit e Perëndimit, të Austro-Hungarisë, të Francës dhe të Gjermanisë, që ishin Janin, si që ishte Johan Han, si që ishte De Grand, apo si që ishte konsulit tjetër i Austro-Hungarisë, që ishte Theodor Ipen, këta filluan të mbështesin Bektashin në kohën që ishin konsulat aty, përse do të mbështesin Bektashin? Sepse ishte rastin më i mirë që Bektashin, tarikatin Bektashit, t'ja u vendosin kundër muslimanëve sunit. Për të dobësuar muslimanëve sunit. A një gjashëbëri me Mujahedin dhe Iranit, që u larguan ata, pasaj përdor t'i kundër është një loj si që është, po, sakt, po në qëse bëjnë një krasim, është ta mama shtu si që pëndot me Mujahedini që ka në arru në manës. Po. Ani, konsulit filluan t'i përdonin, Bektashin, t'i mbështesnin, t'i mbronin, dhe t'i përdonin. Austro-Hungarezët, Gjerman dhe Francezët. Dhe Anglezët, apo jo? Anglezët, anglezët meshin me nivellet të tjera, ishin nivellet më të larta. Po. Anglezët filluan më, unë plasë, në fillim pak pas, anglezët filluan mbas reforma të Tanzimatit. Reforma të Tanzimatit, aty filluaj ndëryrje angleze në perandorin në Osmane, që ishte ndëryrje vendimtare. Jo, për të sjerur diçka, Gjafer. Tani, Ali Pasha Tepelena edhe Bektashin. Po. Tani, si periull historike, se kujtoj mirë, tani, dhe më thëmë, se Bektashin ka ndërja shkrigjit 1806 në... Për parë se të... Jo, janë më heret... Nuk është janë 1826 Bektashin. Bektashin nuk edhen këtu... Jeniqerët, ajo është qëfarosja Jeniqerëve 1826. Bektashin ishin në sekti, ishte tarikati. Pa. Që ishte më herët, më thash, ishte përhapur më herët, po masivisht Jeniqerët, kër filluan t'i godiste Sultan Mahmudi, u larguan dhe u vendosën pastaj një pjesë në Shqipëri, një pjesë ishin Bektashin, që ishin një pjesë ishin klerik Bektashin, se nuk ishin gjithë Jeniqerët, nuk ishin gjithë klerik Jeniqerët. Jeniqerët ishin djenë, ishin ushtarë, po ishin... Tani, po themi, filluan t'i mbështesë Ali Pasha, pas Ali Pashën e vrau. Po shofë të Ligavo, se hapa të një dhe pashë, Ali Pasha ka vdekur 1822-shin, që ti kuptem që të datë. Sultan Mahmuti hipi në pushtet herët, në basë Sultan Selimit. Dështoj Sultan Selimi me reformat, edhe në pushtet Sultan Mahmuti, jetoj... Ali Pasha jetoj disa vjetë në basë Sultan Mahmudit. Pa.
Filloi... Ali pasha nga kushën e shë eliminoj, nga sultani tjetër me fjallë. Nga sultan Mahmuti, a i eliminoj. Ali pasha. Po, Ali pasha e eliminoj sultan Mahmuti dy. Eliminoj sultan Mahmuti dy. Dhe Bektashin po themi u përhapën ato zonat e jugut. Zonat e jugut gjetën përkra edhe nga populli se ishin atë pjesë, kishin atë pjesën e mistikës. Pjesën e mistikës, njerëzit që nuk din, njerëzit që nuk kanë, do në e besojnë kollaj, dhe misticizmi të kalë në njerë dhe frikën, e njerëzit që s'din. Ajo që është mistike, jep shumë rëndësi ati që përdor mistikën. Si një lojë ezoterizmi, si një lojë... Po, ata fituan pushtet, fituan dhe u përhapën pasaj. Por ka një rëndësi, ka një gjithë rëndësishme që duhet tëmë. Po ta shikoni, goditin që u bënë konsulit e huaj që i bënin muslimanëve sunit, hoxhallarë dhe po themi, se për të bëtë qarë, nukë e fjarë për populli, pse godisin? Hoxhallarët ishin shumë më të arsimua se për këta shimë. A i shikoni dhe sot si janë. Po të shkjoz dhe sot, po të vinë. Vladimir dhe ka një rëndësit të thue. Konsulit e huaj të perëndimit që ishin në Perandorinë Osmane nuk i përqenin njësit e ditur që ishin aty që gjenin në Perandorinë Osmane. Njësit e ditur të popullit. Sepse nuk ka hodhë, nuk ka idhin do t'i letë. Nuk i realizohen do të planet e tyre. Po, po. Dhe për të realizohen planet e tyre ishte gja më komode për të mbështetur një pjesë si që ishin Bektashin, kundër shumicës që ishin sunitët. Kjo ka vazhduar shumë kohë dhe shumë gjatë. Cili ishte qëllimi? Ata përdorën këtë mënyrë për të thënë që Bektashin janë evropian dhe sa sunitët janë aziatik. Për të thënë që Bektashin janë liberal dhe sunitët janë konservator. Dhe këto filluan të ti përçanin aqësa në konsulit e në Prizren, konsulit e huaj në Prizren, Kosovarët, shqiptarët e Kosovës në atëkoj përzun nga Prizreni. I përzun konsulata dhe ata u vendosin në Prishtinë. Konsulit janë një zëmës konsulit të Austro-Ungarez në Vlorë. Abdyl Frashi nuk i fliste me gojë, nuk i fliste fare. Jo vetëm Abdyl Frashi nuk i fliste, o nuk i fliste as berberi që e qefte. I menë mëndë një berber, i co berber nuk i fliste me gojë zëndës konsulit Austro-Ungaris në Vlorë. Pse nuk i fliste me gojë? Sepse ishin intrigantë, përdonin këto intrigat kundër popullësisë vëndase. Duke nëzitë, duke mbështetur një në palë, duke koditur palën tjetër. Ta ishin Bektashin, me gjitha të... Abdyl Frashi, Rein Frashi, Sami Frashi... Aty po bi. Apo të ishin me Bektashin. Me gjithë përqarjen që bënd të huajt, duke qenë shqiptar, Bektashin, si dhe sunitët, duke qenë shqiptar, ishin një kongë, kishin një gjuhë, dhe nuk e hëngrën përqarjen, sepse ndikuan dhe Abdyl Frashi, Sami Frashi, Nain Frashi dhe të tjerët, që ishin Bektashin, që ishin vërtet, e përqenin atë qasjen, do në thënë, ato poezitet më dhatë të naime, ato poezitet e ndjera të Nain Frashit, ishin me frim të Bektashizmi, misticizmi Bektashian. Dhe këta ndikuan shumë në afrimin e shqiptarëve. Dhe Sami Frashi ka hedhur atë, u ka thënë konsulve këtë shprejje. Shqiptarët nuk do t'jenë përbalë, do në sunitët me Bektashin, nuk do t'jenë përbalë, po do t'jenë në krahë. Do t'jenë në krahë të njëri tjetëri, dhe jo përbalë njëri tjetëri. Që të ndeshen, ashtu si që donin konsulët e huajnë në Shqipëri. Dhe kështu kaloj, deri sa vi pastaj tek pavarësia që duhet thënë, edhe të qetë Bektashiani i ka këtyrë në ato kora, i ka këtyrë në vatrat të lëvizjes kombëtare shqiptare. Po dhe gjamit ulemate mëdhenj, mos harrojmë se ulemate mëdhenj që kanë qenë në Perandorinë Osmane, kanë qenë një pjesë, kanë qenë shqiptarë. Është tjetër gjithë se nuk i njohim shqiptarët. Por shkolla që hapi Petronin Luarasi, që në histori ne i themi që i hapi Petronin Luarasi, Petronin Luarasi thot i hapi Hoxha, thot. Ka përmëndur Hoxhën.
Petronili Orasi, ta din mirë shqiptarë që më të gjojnë tani. Petronili Orasi ka qenë mësus, për nuk ka qenë administrator i shkollave. A i që i hapi shkollat ka qenë një hoxhë. A ta din mirë, ta nguri mirë në mëndje. Mondi dhe ca si mondet të tjerë. A i kapteri. Ska që kapteri ka një kolonel, po themi ka, shkollat, i hapen në ta. Kush ka qenë në Vlorë kur shpat pavarësia, a ka qenë ai kryemiftiu? Vebi Dibra. Po ka qenë sunit, ai zyma sunit. Kush ishin që shpallën në pavarësinë Elbasan, në qytetin Elbasanit, sa hoxhallarë kanë qenë? Sa kanë qenë në Durrës, hoxhallarë? Sa kanë qenë në Tiranë? Që shpallën pavarësia në 12, 26 nëntor të 12 në Tiranë. Po atë ditë në Elbasan. Pastaj në 28 ndodhi në Vlorë. Po dhe në Vlorë, kush ishte, thamë në Vebi Dibra, kishte edhe tjerë, po themi përëndësin që ka, sepse këtu është falsifikuar historia. Duke qenë se është falsifikuar historia, ndodhin këto gjëra. Dhe prandaj, bektashizmi, në kone vetë, në atë periud, ka sjellë, në Shqipëri, flasim, ka sjellë nota optimizmi. Ka sjellë disa gjëra shumë pozitive, sepse të mos harrojmë se pastaj më mbrapa, po që bektashizmi kanë zier figura të shumë të rëndësishme. Laike po, si na infrashi Samiu e këta tjerë, Abdyli, po flasim dhe fetare, klerikale, si që është për shembull Babali Tomori, si që ka qenë Babali Tomori. Babali Tomori ka qenë në poet, ka qenë klerik, por ka qenë poet, por ka qenë gazetar, publicist. Ka pasur shumë ndikim në jetën kulturore dhe në jetën shoqërore, më së pari, shoqërore dhe kulturore të vendit. Sidomos ato zona ku kanë qenë. Mos harrojmë që në jug të vendit, në Teqen e Prishtës, ka qenë shumë e rëndësishme në mbajtur kongreset bektashiane në Teqen e Prishtës. Është një fshat që është në periferisë Skraparit, por që kufizohet me fshatat e Përmetit, të Dëshnisës në rrethin e Përmetit, në prefekturën e Përmetit. Aty ka qenë disa klerik bektashian, shumë patriot, shumë adetar, po e thash Babari Tomori, shumë i ditur, shumë punëtor, si që ka qenë Baba Kamberi, Kamber Pagria, Kamber Prishta, Kamber Meqa, që ka qenë kërgjush i botërori bektashinve. Po Baba Shabani, ka qenë shumë patriot, që e kanë djegur të qenë janë djegur në 14. Klerikët bektashin kanë shpëtuar në fije, por si do modë, po mirë po duhet thënë se klerikët musliman të muslimani sunitët, kanë përbaluar peshën më të madhe dhe të presionit të madhe të aliancës balkanike, të kryqëzatës balkanike kundër shqiptarëve musliman. Prandaj këto gjëra... Për shembull, çfar qëndrimi kanë mbajtur bektashinët në momentin kur austro-hungarezët në paradoks papotorore filluan masakra ndaj muslimanëve, siç është rasti i lvizjeve të Xhiçaminit. Atëherë, po, pyetje më thonë. Muslimanët u masakruan këto musliman sunit. Pyetje më thonë. Disa bektashive i solidarizonte apo ju vendos kundër tyre? Jo, unë e thash njëherë që bektashinët dhe klerikët, po dhe populli është pjesë e popullit, madje duhet të thënë se është në shumicë janë patriot. Në shumicë edhe atëherë. Po dhe sot, po ti shikosh jam në qasjen që kanë ndaj ADE-s, ndaj vlerave etj., janë patriot. Nuk mund të thuash që janë të tillë, ose s'kanë qenë të tillë. Normalisht nuk kanë qenë, se nuk mund të mateshin fshatarët e gjorë të Shqipërisë së kohës, nuk mund të mateshin me diplomatët e Perëndimit. Me diplomatët austro-hungarezë, me diplomatët francezë, me diplomatët anglezë, asë mund të bëhet fjalë. Do t'ishe shumë të zotë, do vetë në figurat e tyre të ndritura, si që ishte për shembull në atë kohë, për cilën po flisni ju, si që ishte Muhammed Bey Kërcyra për shembull. Ishin njës me profil të lartë, social dhe politik dhe shoqëror. Shoqëror dhe ekonomik, po ashtu. Dhe këta ishin pjesë, çfarë qëndrimi mbatën, si po më thoni ju. Atëri qëndrimi që mbanën, teza e këtyre të Perëndimit ishte përdorin i bektashin. Përdorin i bektashin
kundër muslimanëve sunnit. Kjo është teza e tyre. Siç është edhe sot do ta shkojmë pak më mbrapa. Tani kjo është teza, si veprojnë bëj tashin. Përdorimi këtyre tezave këtu nga kryqëzata perëndimore i zbehu atë e squlli atë rezistencën e shqiptarëve dhe sidomos të bektashinëve. Unë po sjell një rast kur në 1914 qeveria e Durrësit, qeveria që ministri i Sicili ishte Esa Toptani, ministri i luftës së i brendshëm ishte Esa Toptani, i Prinzvidit me fjalë. Ministri i Prinzvidit kur dërgoi 300 ca armë dërgoi në dëshnisë të Përmetit, fshatat bektashane të dëshnisë së Përmetit, vetëm 15 veta dolën vullnetarë për të marrë armë, për të mbrojtur vatanin. 15. Po të tjerët, do ku ishin? Të tjerët jetonin me prralla. Shihnin në endra dhe shikonin, dëgjonin prralla që u tregoshin në Teqe. Në Teqe bektashin këta, më hypët bektashin, bënin muhabete. Dhe babaj të i qesë nuk u bëri thirrje më hypëve që rëmbeni armët dhe mbroni shtëpitë tuaja, mbroni toka tuaja, mbroni adheun tuaja, mbroni familje tuaja. Por, dollën vetëm 15 burra, trima edhe luftëtarë të asaj kohë, që shpëtuan që mund të shpëtohej. Për kuriozitet, për shumë 15 nga ta burra të asaj kohë, në kone komunizit, 14 të bën kulak. I bëri kulak partia që ka sot Edi Rama, që drejton Edi Rama. Dhe qëndrimi kjo... Kalem të Kongres Ilushins. Po. Kanë Bektashin, kanë marrë pjesë në Kongresin Ilushins, në qëra pesha, kanë patë nëjë pesha të? Po, sigurisht, Bektashin kanë qenë, Ladi kanë qenë të pranishëm, figurat laike, të kuptojmë, ja? Figurat, po themi Ali Këllësyra. Ali Bekëllësyra. Në një zonë Bektashije, po themi, si që kanë qenë babaj, gjaxaj, tia, gjysh i ti, po themi, a i vetë ishte laik, si qemi e unë e ti. Si qemi ne. Po, a ka marrë pjesë? Sigurisht po. Kanë marrë pjesë. Edhe babalartë kanë marrë pjesë, babalartë e Teqeve Bektashianët për medit. Edhe në kone 12-14, dhe në kone 20, që vatë ju luft në Vlorës, në falë në Kongresin Lushnes, luft në Vlorës, e tjerë tjerë. Sigurisht i kanë qenë. Kanë qenë të pranishën. Kanë qenë, po. Dhe kanë marrë pjesë dhe kanë qenë figurat populore, tjemi realistë, kanë qenë figurat populore. Teqeve Frashit në Frashit për medit, në vëndlindje në Naimit, Abdylit dhe Samiut, ka qenë vatra e shqiptarizmit. Në atë të që është marra vendimi famshëm që ka qenë i pranishëm dhe Abdyl Frashi. Por, historiografia komuniste dhe antimuslimane për një shmangje e gënjen tani, si gënjen. A i që drejton të mbledhjen, i dërguar e nkas nga Stamboli, ka qenë këshiltari i Sultan Abdyl Hamitit të dytë. Ka qenë nga Zavalani i danglin si përmetet aty në Frashit, po mande i Frashit, pak më larkë Frashit, po aty në atë zonë. Bir nga e zonë, këshiltari Sultan Abdyl Hamitit, ishte më i madhë se sa Abdyl Frashit. Sa Abdyl Frashit ishte deputet në Stambol, dhe sa a i ishte këshiltari kresori Sultanit. Nuk më kujtoj tani emri, po e kam shkruar të dikun në faqen dhime të Facebook-ët. Do në ishte, që u morën vendimit dhe tjere tjere, kur u largua aji, erdi vëllajti edhe i nga Zavalani, edhe i, ata ishin qa ishin, këshiltar sultanë. Figur që shumë emblematike, qëndrore, që kanë qënë. Ka qenë nga ajo zonë. Zonë, mundi qëajmë dhe Bektashis, mundi qëajmë dhe po, ata ka qenë shqiptar të lartë, të portës e lartë, të sultan Abdyl Hamiti të palatit, bretnor. Që jarë ato vendimet e famshme që ne i njohim. Po aty ka qenë këshiltaj sultanit që i drejton dhe. Ka qenë Abdyl Frashi, po s'ka qenë i pari Abdyl Frashi, ta din mirë dha. Në lidhjën e Prizrenit, ka qenë Abdyl Frashi, po s'ka qenë i pari Abdyl Frashi. Ka qenë Ilias Pashdibra me ata, me Ymer Prizrenin e tjerë, ka qenë klerik, Ymer Prizrenin e dini shumit, ka qenë klerik hoxh, ka qenë bektashi, ka qenë më falë musliman, sunit. Pra, ka qenë bashkë, ideja ishte që ka qenë bashkë, musliman, sunit, bektashi,
e kanë laik. Ka qenë bashkë. Sigurisht dhe me vëllezërit e tyre të krishterë. Me vëllezërit e tyre të krishterë. Mjarë Kristu e Fendiu, për shumë, ka qenë nga Zagoria, ne. Që ka vajtur të sultanin, bashkë me Abdul Frashin, me Elias Pashdibër, në tjerë, që vajtur në vjetor të vitit 1879, ka vajtur i atakuar me sultan Abdulhamitin. Qëfar i thanë? Në mbru Shqipërin, i thanë. Se si thonë këta, historianë? Pra ka qenë bashkë. Ishte muslimanët sunit dhe muslimanët bektashi. Ka qenë bashkë. Në bashkë kanë qenë në luftën e Vlorës. Bashkë kanë qenë në kongresin e Lushnjës. Cili ishte kongresi Lushnjës që ta marrë vesh këta që se vinë? Kongresi Lushnjës u bë dati për një qëllim. Fuqitë e mëdha në kongresin e Versailles. Vendosën coptimin e Shqipërisë prapë. Në jug të vendit, jo më tani në veri, po në jug të vendit, coptimin jug. Kongresi Lushnjës vendosi. Nuk i njohim fare vendimet e fuqive të mëdha. Nuk do lëmë asnjë pëllëm tokë të shqiptare që ta marrin në fqinë të tanë. Ne do luftojmë deri në pikën e fundit gjakut për të mbrojtur Shqipërinë, për të mbrojtur atën tonë. E ka qenë sunit, bektashi, ortodoks, katolik, ka qenë gjithë shqiptarët, pavarësisht nga feja, dhe atë që na, për gjatë historisë ka lindur ajo thënia e famshme. Pa dallim feje, krahinë dhe ide. Po nisa shkullë, dhe pasaj një grupë, pasaj kërkon të dominoj të tjërë, pasaj më bërë. Kur lindi kjo, si ide, kur lindi si veprim? Nisen përgjithsin pa dallim feje, klase, krajine, ide, dhe në nisen s'ku janë bashkë, si në konferencën e Pezës, po më mbrapa, por pasaj më mbrapa, dalin forcë të erdhë, për gjujun, të cilat kërkojnë të prishin këtë bashkim, dhe të dominojnë në emër të një ideologji apo në emër të një nuk dalin individ veçantë që po, por dalin fuqitë huaja. Fuqitë huaja çfarë kanë shqiptarët? Favorizojnë një grup në dëm të grupit tjetër. Për shembull siç jemi sot për shembull në Shqipëri, që të del ai sikur të ka mik ty, ajo superfuqia më e madhe në botë. Si ku për në mbronë ne ata, se ata u plasi gjani për ne atyre, u do gjani atyre për ne. E që të thot aji? Labi thot reakcionar, thot, kjo është armik, thot marë, kjo është për armik marë. Edhe një pjesë shqiptarës, i ke pasoti, si shabë një pjesë shqiptarës, rovë të thot Biden, ja i bidonja ne. Të vretë ty si shqiptarë që të ka vla, që ka një histori, ka një tradit, ka një gju, të vretë ty. Për atë atje. Dhe ti që thoi, unë që them, po të mundë atje, tjetëri, orë dalë e qaponi, inin vetë apo sinio. Po të thonë shpejt reagosh, po të atje reakcionatët, ti se to dhe Shqipërinë dhe ti dhe. Se duan këta shme, këptajnë se ne kemi arritu në zgrip, ladi. Kemi një zgrip. Të malë. Pandaj vjen kjo gjëndje që është tani që po flasim për këta. Që andodhi. Donë, kështu është paka shumë historie bektashizmi dhe i këtu. Tani vjen puna këtu. Vjen puna në 67, në dhe. Gjafet, tani, shkëm të 1902 shqipak. Po. Kemal Atatürk nuk e pranoj septin e Bektashian, dhe më thënë besimin Bektashian në Turqi. Dhe më thënë, nuk e favorizoj, ose mirë, dhe më thënë, nuk e lejoj praktikimin e Bektashizmit. E nëzori jashtë ligjit. Për të njëtë atë arsye si Sultan Mahmuti. Dhe 1925, pëse, kjo bektashizmi e transferoj qëndrën në Shqipëri. Ku këtë gjë realizoj Zogu, Ahmet Zogu? Ata ishe shqiptarë, ati, a i që erë në Shqipëri atere, ata ishe shqiptarë, si që thashe në parë që ishin që në Konali Pashës, ata të parë që ishin shqiptarë që në dhe këta, të 25-ës. Më thënë, kërën e Zogu, kërën e kërëgjushata kjo një minë qësë të pesinë? Po, filloj kërëgjushata, filloj mëse... Kërëgjushata po dorë, dëmën, gjithë bektashin, gjithë botën që atën e këshin shqipë. Ishte fakt, Vladimir, ishte qështje fakti, nuk është qështje që dëshire, elëm apo se lejojmë, ne, elëm apo se lejojmë, është qështje fakti, që do të qështje fakti? Është qështje fakti se ishin të qëtë bektashane, ishin objektet e kurtit, ishte populli besimtar që besonim, në zonat e jugut, anë nga mungë, shumë,
Andaj fshatat e Dëshnisës janë 30 sa fshatra më shumë se aq, kishte ishin pothuajse të gjithë bektashin. Të gjithë besimtarë. Në atë kohë flasim gjithmonë, ë? Ishin të gjithë. Çfarë do të bëj atyre? Çfarë do të bëj? Xhaver Palma në perandorin otomane, po në Turqi, ta janë parë me armiqësi, janë parë si rreziku për rendin publik atje, me ato që kanë bërë revoltat e kujtun, dhe më atje, janë shkaktuar masakra për shkak të tyre, të bekasimit e njëriteve, dhe Kemal Atatürk, apo Kemal, si themi në Shqip, Kemal Atatürk, aji nuk i pranoj, jasë aji bekasimit, dhe më thënë, i padha aji si një rrezik. Për të njëjtat ata, unë e thash, për të njëjtat ata arsye si në kornë sultanë. Po, pastaj i afroi kaq shumë pastaj. Shqiptarët. Bektashin. Po, shqip, ata ishin shqiptar, pjesa më e madhe, na dishin shqiptar. Po edhe në Shqipëri. Po, pyetja është kjo, i vurje me zogun Bektashin kundër muslimanëve pastaj më mbrapa? Nuk është se jo, jo Ahmet Zogu, Ahmet Zogu. Bari e brella me zogu që ti ke, ta ke të si kontingjent për të neutralizuar. Jo, Ahmet Zogu për gjë tjetër. Jo, nuk e me qenë se ti ishit autorit në emër të anullimit të asaj të. Jo, Ahmet Zogu la të prodhoi romane, që pra të të marrë që ndonë si Shqipërinë e tjetë, ata ta zhdukim atë, po për krajim bektashizmin. Jo, jo, bektashizmi lati nuk është e pran e përkrau ai Ahmet Zogu. Ahmet Zogu mbajti distancën. Mbajti ekuilibrin. Po të mos harrojmë se këtu në kona me Zogut, në kona mbretit, ndikimin e kishte Italia. Ishte ndikim të madh Italia. Dhe kur erdhi Italia këtu në 7 prill 39-s bëri politikën fetare. Politika fetare që ishte e fshehtë, kuptohet, po që e thot De La Rocca në librin e tij, ka qenë fshehtë, cila ishte politika? Ishte goditja e muslimanizmit sunit. Xhamit u kthyen në stalla kuajsh. Xhamit u kthyen në stalla kuajsh. Po dhe në kone Zogut, po të kishte një gjyq, një musliman sunit me një tjetër, ose komuniteti bektashian me mua, për shumë që isha person, si person laik tutje, gjyqin e fitoja unë dhe po të mësë kisha unë të drejtë. Ata e humbisin gjyqin. Muslimanë, si sot, është ndodhë si sot. Ishte tendenca anti-muslimane. Po, tendenca anti-muslimane. Dhe ishte normale, sepse perandoria otomane ra, edhe kështu që ai ka gjithë një vërtitë atë. Dhe shqiptarët muslimanë, edhe pse ishin 70% e casa ishin në Shqipëri, u ndodhën në pozitën më të keqe. Mos harrojmë se në vitin 12-16 në territore shqiptare, kryqëzata balkanike ka vrarë afërsisht 20% të popullsisë muslimane të Shqipërisë. Rreth 200.000 veta, rreth 200.000 musliman. Perëndimi këto i fsheh, këta tanët nuk e thonë, se kanë frikasar dhe servir të nevelishëm, janë servir të pështirë. Duhet të thoj perëndimi ditë për ditë. Në vitin 12-16 kanë vrarë, kanë ekzekutuar, kanë azgjesuar 200.000 shqiptarë musliman. Në zonat e jugut të Shqipërisë, kanë ardhur Garibaldinët, vullnetarët Garibaldin, të Riqoti Garibaldit. Dhe kanë luftuar në Shqipërinë e Jugut kundër shqiptarëve muslimanë. Kanë luftuar kundër shqiptarëve bektashin, që po flasim tani që kemi për bektashin. Kanë djegur shtëpit, kanë vrarë, kanë nxjerr fëmijët në barku i nënës me bajonet. Me bajonet ai kanë nxjerr. Ne s'do të heshtim kurrë pa thënë të vërtetën. Ne do ta themi të vërtetën deri në pikën e fundit, deri në frymën e fundit të jetës tonë. Riqoti Garibaldi, generali me që talëshin italian, shtypi italian atëri, generali që jepin në pes leksha dhe a i ka që, ka luftuar në jug të Shqipërisë, kundër shqiptarve, që ishin tokat e tyre, në vëndin e tyre, nga dheun e tyre, dhe ata vinin nga Italia, ata vëndetarët Garibaldin, edhe luftonin. Dhe diku ishin fuqit e mëdha, trupat e fuqit e mëdha, ishin hiq më larkë se në Shkodër, ja ku e ke Shkodër. Ja Shkodra ja përmeti, sa apër janë. Dhe nuk erdhen. Po Gazeta Hylli Dritës, që ishte klerit katolik shqiptar, këto që po e tha, që u tha shtani, i kini të Hylli Dritës. Hylli Dritës, ishte gazetë prestigjose e klerit katolik shqiptar. E kini aty. Kështu ka me pruar të huajt. Kështu ka me pruar për një morët në Shqipëri.
po të vim tani në kohën e komunizmit, te kohë e komunizmit, lati, në kohën e komunizmit, në fillimet e komunizmit, kleri shqiptar, në përgjithësi, për jashtime, fillim, ka mbështetur komunizmin. Kundër kulakëve, ka mbështetur reformën agrare, kundër belerëve. Hajtë mos e këta musliman, varo. Por edhe puna që mbaroj punë me belerët dhe me kulakët e me këta Enver Hoxha, me partinë e Edi Ramës, i arrestoj ata dhe nuk u dori njeri në krafare atyre pastaj. Se s'kishte, po s'kishte kusht të dilte, sepse i ekzekutoj të tjere taj. Dhe kur edhe puna pastaj në 67-ën, ata i dorëzon vetë qelësat e kishave dhe gjamide, e të teqeve, kredi. Në vitin 90 pastaj, komunistët e kapën situatën dhe gjysmën për mosën shumica klerit Bektashian janë gjithë komunistë. Me në krye Babamondi. Ke edhe Hoxhallarë që janë komunistë, ke edhe katolike dhe ortodoks, për këtë rinjë po flasë gjithmonë, që janë komunista. Që i përdorin ata të huajtë, që ata ja u din mirë telat këtyre, se ku i kanë pikat e dopta ka. Dhe pastaj trajtojmë këtë temën që se çfarë bëjnë këta tani që do shpallin Republikën, do shpallin një shtet brenda shtetit këtu. Sigurisht, me këtë, a e keni vënë re këto ditë, këto 2-3 ditë që ka ndodhur, që asnjë klerik Bektashian nuk del kundra. A keni parë, këtë gjuha në një? Unë s'kam gjuha për vete. Që është a unë i gabuar. Asnjë nuk del kundra. U pëlqen ideja që të bëjnë një shtet brenda shtetit shqiptar. Po hajde dimë ta se mund të bëjnë të njëjtë gjë siç bëjnë këta, mund të bëjnë dhe ata të tjerët. Mund dhe ata të tjerët. Se ti po lejove ata atë tjetrin, do më lësh dhe mua. Do ta bëj dhe unë. Do lësh dhe këtë tjetrin, do ta bëj dhe ky. Ku vajti pastaj Shqipëria? Ku vajti atë jon? Për kë luftuan të parë tanë që u sakrifikuan pasurinë, sakrifikuan familjet e për çfarë? Shqipërin i bënë, po Shqipërin të amanë për këmbë, a i Edi Rama me këtë mondi si që të kërë. Kërë sa shgjëllë, që që është kërë, di që fare i. Oficer, kapter, si shtetë i me. E pra, kështu vinë punët. Kjo ka qënë situata, Vladimir, që erëm në këtë gjëndje ne. Sa askush nuk foli. Gjafer, po si shë mundur kërë i ciklim? Për shëmë, a i ka i mosh. Jo, nuk është fare edhi, edhe të një gjithë kohën partijen verë për komunizmi kundër fejë, se kujtë me djede, të një bëhet kërkon të kryoj shtetin, të më të bëhet monarkë një shteti gjoja fetarë, sepse unë se quaj, për mua këj nuk të nuk janë, këto janë thjeshtë, të më duke të sigur janë se si gosht dhe në stradini, do. Ngulli një gosht dhe aty 27.000 metrë katrore, të janë 27 hektarë, bëjnë, nese, 27 hektarë, në duke të, 27 hektarë, jo 27.000, edhe aty tani krijojnë të zonë të rrethuar, ku aty ti normalisht nuk hynë do të më, ose do marrësh vizë, se dikush me ndonë do hyme të bëjmë qef aty. A ishë një shtetë tjetër. Tu në Vatikan nuk hynë do të ti në shtetën e Vatikanin që se detë. Tani që është këtë teritor tani që do bëhet aty brenda Shqipërisë? Dhe më thënë, mendojë, Gjafer, ne që nuk arrinim do të shpallë në një shtetë dikur, po bëjmë Kosovë, po bëjmë tre shtetët e tani. Shqipëria, Kosovë, po bëjmë një shtetë tjetër brenda Shqipërisë. Ne e sigur dhëmë ti, mund të kërkoj dhe i grup tjetë mafios që të bëjë dhe i shtetë tjilë, aty brenda brenda. Në vitin, Ladi, në vitin 12, në vitin 13, në vitin 14, dhe në vitin 23, 24, dhe 23. Jam për debate në Shqipëri që të bëjmë shtetin kantonal, me kantone, apo shtetin unitar, shtetë të bashkuar, një shtetë të bashkuar. Kush ishte partizani ose ideatori i shtetit kantonal ka qenë Ismail Qemali, e dim gjithë. Ka qenë Ismail Qemali për shtetin kantonal.
Por, kundështarët e ti të vendosur të kësaj ideje të shtetit kantonal, ka qënë kushëriri Ismail Qemalit, Syria Bej Vlora. E qënë Bej Vlora me të birin a i, Ferit Pash Vlora, Ferit i vdiq pas taj, por së vdiqerët në Sanremo, po ishte kunda, ka qënë Esatoptani kunder, ka qënë gjithë ta, Pelir, elita e saj kohë, ka qënë kunder, pse kunder? Sepse ne shpërbëjmë Shqipërinë, na shpërbët Shqipëria. Në qësi ne do pranojmë kantone, ne do na dhe na shpërbët Shqipëria. Edhe Italia, Ministre Jashme Italiane, Carlos Forca, po dhe më mbrapa, Ministre Jashme që ishte mbrapa Carlos Forcës, për qështje që ndodhi në veri të Shqipërisë, ladi, kanë thirur priftërin të Lyq Bunqin, Kolesin, dhe në tjetës më kujtojt emri, duke njohur, ne unjohim si patriot, po juve du nuk do t'i mbështesni këto ide. Ju do t'i luftoni, më thanë, këto ide. Ministri jashtëm i Italisë, qeveria italiane, pse do të, sepse do të dalë, Serbia do të dalë në Lezhë, u doli aty, u doli në Durrës, u doli këtu. Prandaj do shpërboni Shqipërinë. Ju, që keni punuar për Shqipërinë, duhet të rezistoni kundër këtyre projekteve. Ishte qeveria italiane, nuk më kujtohet për momentin emri ministrit jashtëm, ishte mbas Carlos Forcës. Por kjo ishte ideja, që shteti kantonal, Shqipëria nuk mund të bënte shtet kantonal me këtë Shqipëri që mbeti. Po të ishte Shqipëria etnike, si që ishte Shqipëria në kushte dhe perandoris Osmane, si në ato si përfaqe, mund të bëje, si që ishin 4 vila jetë. Ke 4 vila jetë, po bën 4 kantone. Undëron vetëm emrin, dhe sepse ke elementët si përfaqe në këtë boshve, ke popullsin e këtë mire ke, edhe popullsin nuk e ke keq, edhe i bën, aftësit të ndë menageriale, e tjere e bën për 4 kantone, me atë Shqipëri. Po me këtë Shqipëri, që ngellit që të lanë ty, si do të bështi kantone, si do bëje kantone ti, me këtë, së bëje do, sepse nuk qëndron do në këmbë, bje, të zë brëna. Dhe nuk e bën në lati dhe rënd të akord gjithë dhe bën qeverinë, bën Shqipërinë unitare. Edhe në kushtetut, lati edhe sot, unë e kam të kushtetutën, dhe thotaj, Shqipëria shtetë unitarë, e pandarë, kufit e sajnë pa tjetë sushë. Tani, kur tje ke në kushtetut, që Shqipëria është unitarë dhe e pandarë, në neni një të kushtetutës, tani, si do të ndashti, do më bështetë mu ati, ku të da bështetin, mi që bazë një gjore da bështetin, ku e ke kushtetutën? Po do thotë njëri, po e ndrojnë me kushtetutën e bëjmë, jo zotë rjo, që të ndryshon si përpacjen e shtetit tëndë, ti do të bësh referendum popullor për gjithë teritorin, jo si Kosova, që do dha ato, i dha Malizia, ato janë 8200 hektarë. Ato janë teritorio kombëtare, nuk janë vetëm të Kosovës, o zotëri. Si ishin vetëm Kosovës, ato ishin teritorio kombëtare ato. Ti do bësh referendum për gjithë komin, popull i vetë, ta zgjedhë, si e do, do t'ja apësht tjetëri tokën ti dhe të marrës qantën pasat të bredhësh nga Amerika, ndë i hum-hu, apo do t'rosh tokën tënë dhe të bësht pjetë, bësht palatët, bësht të jetosh si zotni në tokën tënë, në adhe unë tënë. Që anëci e ka këto që themi ne, që gjoa Shqipë, gjoa me vjetër themi ne, takor, ne kemi dje figurat më dha, cila figurat më dha, kur figura nuk të mobilizon, nuk të ngre, se për qatë dhe figurat? Një figur që nuk të ngre, nuk të mobilizon, të mbrosh vatanin, nuk është figur, po është mit, ladi. Është mit. Gjaferon, do të insiste edhe njërë të kjoj roli këti shteti. Tani kynë që ose kriot si shtet, një shtet, ky do ketë ministrit e vetë, do ketë ligjet e tia aty brenda. Kjo se këta thonë që qëllimi këti shteti është bashkjetesa fetare dhe lufta kundër ekstremizmit islamik, atëre, unë them, mos është një tentativë kjo që të bëjmë një strukturë të inkuizicionit kundër muslimanëve dhe e konfigurojnë si shtetë aty që ti nesër ke ligjet, ke policinë, ke ashpërsinë dhe ata njerës mështiman që si dënon do të edhirama nesët, ti dënon babanondi? Atere, unë po them, këta thonë, e përmëndet i lati, këta thonë që luftë kundër ekstremizmit. Këtë kërë të Amerikës, o, Gjofjo, kjo këtë uva.
Nëse ka. Matanosianit, mendoj unë, po ka e Tiranës në të të. Nëse ka veprim më ekstremist, nëse ka veprim më renegat dhe më tradhtar, më ekstremist është veprimi i këtyre krerëve të bektashizmit. Këta i thonë, si thonë ka kryqëshata butrore bektashi, i thonë ka. Kush e pyet atë se qarë këta, donë klerikët bektashian sot për fatë keq janë me nivelin më të ulët në gjithë klerikë të Shqipërisë. Po të njohë është qonë disa nga klerikët musliman që njohë unë në për Facebook e në për to që njohë, janë me nivel të lartë, janë të shkolluar mirë, janë me nivel të lartë, ka logik të hekurt, janë të ftohtë fare, ndërsa këta zotrinë nuk mendojnë se çfarë po bëjnë atë dhejot. A mendojnë këta? Si s'mendojnë këta që se çfarë po i bëjnë këta atë dhejot? A din këta që me këto veprime që po bëjnë, edhe kleri, më vjen keq që kleri edhe musliman këta hoxhallar, shumë nuk po ndjen ai shumë po flasin por kanace keq kuptohen me sa duket, nuk duan të keq kuptohen. Çfarë të keq kuptohen ose dhe klerikët, po dhe laikët, ortodoks ose katolik. Duhet ngrihni sërin fort. Do të ngrihni sërin me ne të tjerë. Bëhemi bash. Tu themi çfarë janë këto mëra. Po na rrezikoni adeu në një ade kemi, ne kemi një dy apo pesë. Siç kanë disa që kanë pesë pasaporta ka ai që kujtohej. Ai që në Amerikë atje ka adeu në tie, ja ka bën aftë Shqipërisë. Po ne të tjerë që flasim nga Tirana, ne të tjerë që jetojmë këtu në Tiranë me hallë me varfëri që mbajmë këtë peshë rënd të këtyre kriminalëve që sundojnë vendin, ne ç'borçua kemi këtyre. Ne do të bashkohemi të gjithë bashkë, të ngrejmë zërin, shteti Shqipërisë, shteti Shqiptar, shteti adeu jonë, shteti jonë është unitar, është i pandar, është i pa tjetërsushëm. Dhe shteti Shqiptar, shteti, ka për detyrë të mbrojë këto parimet bazë kushtetuse, parimet kushtetuse. Nuk mund të ketë tjetër rrugë. Bektashin, qanë bektashin, janë të bektashin, se bektashin, unë ajo zonja vetë, nuk janë të tërë. Po themi atyre që kanë mend në kokë, intelektualë bekashëm, po për këtë rast ti drejtohem atyre që janë që më dëgjojnë. Dhe që më njohin dhe personalisht, në zonat nga Amuna dhe. Ose ku kanë punuar. Të mos gënjehen me këto projekte që janë anti-shqiptare, që janë të vjetra 200 vjet. Që janë të vjetra përpara se të lindin të shteti shqiptar. Janë të vjetra, por sheqerosen kështu, dhe kanë gjetur një barbar që sundon sot Shqipërinë dhe po rrezikon vendin, po çfaros Shqipërinë, po ikin shqiptarë nga dheu, që është tragjedi e madhe kombëtare. Shto dhe këto tani shteti siç thotë, shteti Bektashi që e thon këta. Edhe do të thënë këta do bëj shtet këta. Kupton çfarë që janë këta, se ç'është koncepti shteti, po ta pyesësh mundin, ç'është shteti, s'di gjaj për shtetin. Ai fal. Ku ka idenë? Ku ka idenë? S'di gjaj se ç'është shteti. Ai po më ai kukulla ti. Ma më vjen keq gati. Sigurisht më vjen keq. Sigurisht më vjen keq. Shumica absolute e klerikëve, e klerikëve bektashian, shumica absolute janë mundjen, ore mundjen e orë zotrin, janë ignorant. Janë ignorant. S'ka lexuar një libër. Nuk kanë aftësi edhe për këto gjëra. Si ka mundësi, mor, që ven... A keni parë? Kjo është e rrezikshme, Xhafer, sepse në mund them këtë, imperializmi botëror, se po flas me këtë fjalë, ajo formula për çave sundot, krijon brenda shtetit një strukturë që është shumë e vogël, dhe to pjesa e këtyre lobeve amerikane, angleze, gjermane, kujtu qare janë të cilat kërkojnë, realizojnë projekte, globale, në vërtet, po në përmjet duke përdorë teritorin tonë, e kanë më të letë pasaj që të manovrojnë me i grupë shumë të vogël njerëzë që janë këto bektashin të aty dhe nesër nuk dërujnë do të qeveria shqiptare aty, sepse është një shtetë tjetër, shtetë sovran. Po nesër po? Po, ata mund të zbutin nesër bombat bërthamore aty. Po nesër po? Po nesër po? Sepse aji është një shtetë sovran. Po që të mos ndodha jo, tani. Që të mos ndodhë ajo, po flasim me këtë gjuhë, po që të mos ndodhë ajo që thuj ti, se do ndodhë ajo, do ndodhë mëse. Unë them kjo, ti, Xhafer, unë them kjo më shumë se sa shtetë bektashinsh, është një strukturë ushtarake e fshehur, një strukturë e pedagonit, unë shumë e mendoj, është një, sepse Babamondi nuk është bektash vërtet. Babamondi është një kapter i Erve Hoxhës.
Po sigurisht, Ladi, ata nuk janë... Ata që ndjenjë ke shumë dhe të besimin për ta shanë ta dhe pas për i zë gjumi këta për besimin për zë. Ata nuk e kanë të ndjenjë besimin, no. Po sigurisht, sigurisht, ata në komunizëm shumë. Po në komunizëm patë një periud shumë të gjatë që... Besimtarët, po ta shikoni, Ladi... Ladi, po ta shikosh, se po të bësh një sondaj. Jo sondaj të bëjë studim vogë, të përci. Ku i fiton Partia Socialiste votat, Partia Enver Hoxhës, ku i fiton votat? Në zonat bekashane janë me thas votat. Në zonat me popullsi bekashane, po e themi, zonet dëshnisës për metë. Luft e klasave, kush bërë më shumë, Ladi, me ashpër? Ata që më të gjojnë tani beso se mjapin dhe drejtë. Luft e klasave, më e egrë, është bërë në dëshnisë të përmetit. Në një zonë që është 100% bektashane. Po, dhe në Gramsh. Në Gramsh. Në Gramsh. Në Gramsh. Në Gramsh. Po, në Gramsh. Në zonat e Korçës, që janë zonat bektashane të Korçës. Kush e ka bërë luft në klasave? Ja, këta e kam bërë. Këta që sot duan shtetë më vete, këta duan shtetë bektashi këta. Këta që duan shtetë bektashi. Unë i shohë shumë të rezikshëm. Ja, shumë po, dhe unë, daj pranova të flasë. Unë jam i bindur që ajo besimi vërtet spiritual e kujtë shumë largë pra syrë se këta njerës klerik që ne i shofim, të ka gjendë një kur komunistë. Po, bra. Si ka më pjo recikluan këta të një kaqë letë edhe në vënd gjitha këto veshjet e kujtë në tjere tjera. Kur ti, ke thëmë partijë në verë, ke thëmë feja së fjumë për popullin gjithkohën, ja u ke imponuar tjerëve, dhe tani ke kaluar në një riciklim të tjilë, dhe unë them që këto janë baza ushtarake më shumë se sa shtetet së vrave. Por të hedhur hysyve shqiptarve të tjerë, që s'kanë shqiptarve të tjerë, që s'kanë interes, jo s'kanë interes, po s'kanë një uri për të fush, ata i thonë Vatikani, a ke parë që bëjnë krasi me Vatikani. Por Vatikani, Vatikani u bë shtet, pavarësi se u bë në vitin e fillim të vitin 20. Pavarësi se u bë në fillim të vitin 20. Por debati me Vatikanin në Itali ka lindur në vitin 1861, kur po do bësh bashkim Italis. Bashkim Italis, dhe linja ishte kështu, ishin dy linja, dy grupe. Njëri grup që kërësoj nga Conte Cavour, Francesco Crispi, Mazzini, që janë këta, që ishin ata donë, italianë të mëdhej, dhe grupi tjetë e grupi papës. Conte Cavour, ja u tha shprejmi ishtë parlament, Italia do të bashkohet, por jo në në papën, në në mbretin, në në shtëpinë e Savojës. Dhe ashtu ndodhi. Me që ngjeri pasaj Vatikani, sëse Italia u bashkua, si e gjetën këtë model që ka në sot. Po gjetën atërë. Normalë se diku ata do rrinin diku. Po, dhe gjetën këtë model. Përshim patur në kjeverisje për shekuj e shekuj të tërë, Europën. Përse i gjedhën të model për Vatikani? Se Vatikani... Vatikani kishtë që nga kohë e pjetëri. Shqipërinë dhe thani, për i vënd thani... Kishtë që nga kohë e shën pjetëri, që nga kohë e Kostadinit të madhë, që katolicizmi. Atere, si në dalë kanë tale thani... Vatikani kjeverisu që në momentin e rëndjes së perandorisë romane në perëndim. Po, nuk ka qasje, nuk ka do të thënë një përgjasim. Absolutisht fare. Fare, nuk ka fare. Nga do që ta marrin këta, nga qëfar do argumenta që të parashtrojnë. Të këtu i bjeda njështë, kur Bektashin kanë qenë ata që kanë qeverisur, si të tëjsh ka qenë Vatikani i perandorisë romane, i perandorisë falët të... Otomane. Osmane. Osmane, Otomane. Dhe tani me qënë se këta tani u kryu një lojnë mbretërije, për e qëjmë neve këtë nga Turqia, dhe do të t'i vendosis një shtetë. Pra gjdo veprim që bën Edi Rama është misionar e tyre, se nuk është Edi Rama, nuk ka haber Edi Rama nga këto. Edi Rama është... Shka paradizëm, asë historikë, Gjafer, se ata, ta ishin eretikët. Vatikanën nuk ishin heretikët, ishin anti-heretikët, dhe kumëta? Po pra... Tani, heretikët të di, po për një shtetë, dhe kumëta? Po pra, ja të tirë janë këta ladi që... Tire ka, dhe ishin heretikët, dhe ishin pjesa e cilë kërkom të... që nuk i binde e ati besimit tradicional. Por, unë jam i bindur, ladi, në fund fare, po thëmë këtoj që... Unë jam i bindur se këto planet do të dështojnë,
Do të dështojmë komplet. Dhe fushata, kryqëzata e perëndimit kundër shqiptarëve musliman do të dështojmë me turp. Sepse bën efektin e kundër. Në luftën e parbotore, thamë, dhe në 12-16, u vranë 200.000 shqiptarë musliman, u masakruan, por kur edhi puna, Faji Konica, që kishte bërë aq shumë për kryqëzatën kundër muslimanve, Faji Konica, pjesërisht edhe Fanoli, edhi puna i Faji Konica ishte i pari, që kërkonte jo më një princ musliman për Shqipërinë, por e donte princ nga shtëpia Osmane, ta përsërisë një herë, ta dëgjoj mirë ata që u kanë zënë veshët, u kanë zënë lesh. Ta dëgjojnë ata mirë, ata që s'duan të dëgjojnë, që Faji Konica e Fanoli, por jo Fanoli për muslimanët, Fanoli ka filluar ta bënde për ortodoksët, ti protestanizonte, për ti konvertonte ortodoksët, por i mbrojti sotir pesi. Me fillimisht, pastaj Nori e utrosh me njerë, e kapi shpejt, e kapi dhe utrosh, se e kapi, sepse shqiptarët e thjesht, musliman ortodoks, këto dy se, lufta me këta dy bërë, me këto konversione bërë, ata thanë, pse do ndërrojmë ne shumë gjëra për të qenë shqiptar, ne shqiptar jemi, pse të bëjmë unë nga ortodoks protestant, kur unë shqiptar janë, qëra do ndryshoj unë? Se të bëjmë unë nga musliman, të bëjmë, kur unë kyqë jam shqiptar jam. Atere, Fanoli u troqë. Nuk do bëjë Fanoli asë ndryshimta, do të nëzjejnë tha klerik patriot. Edhe u vesh prift, vetë, dhe shamulli vetë i pari. Fanoli, që ne mbajmë me të drejtë, sepse mbajmë po patriot. Sepse ka bërë këto veprime që i kanë bërë shërbim të madh dheut dhe vendit. Po kështu dhe Konica. Ama Konica ishte shumë vjet që punoi, sepse kuptohet gazeta e tij nuk ishte e tij gazeta. Që ai drejtonte. Gazeta ishte e austriakëve, paguajme me paratë austriakëve, sponsorizohej. Dhe bënde politikën austro-hungareze. Kur e pasi çfarë ndodhi këtu në Shqipëri që u vran 200.000 shqiptarë musliman, vëllezërit e tij, atëherë tha, ne thajmë, ne duam prins musliman. Dhe jo musliman shqiptare dhe tjerë, por doan në shtëpia Osmanlive, natyrisht në qose do qeveria turke. Se shumë njës thonë, e zote i se pyre dhe për të vërteta, ja këtë anë vërteta, unë them të vërtetën se nuk shpin nga vetja, unë nuk shkëm për fantazia ta që mjojë, nuk mere me letërsi artistike. Dhe një një për fundit, dëgjo, si me ndonë do aktualizohet kjo, dhe si do lagojnë shqiptarë si pas tjerë? Unë besoj, Lati, unë shpresoj në ratë parë që... Dhe ndarojnë qëtarë të gjë? Kolegët tanë, ortodoks, katolik. Si këtë bëjë një sondaj, tani po sondaj e në këto propagandës, po një sondaj i regullë. Duhet të reagojmë në leta. Ne duhet të reagojmë bashkë, Lati, ne duhet të reagojmë bashkë. Donë pjesa intelektuale laike, o dhe fetare, po së mus laikja. Pjesa laike e intelektuale dhe shqiptarë duhet të tali me një zëmër dhe. Duhet të ngrejmë zërin tonë për të mbrojtër adhejënërë, se kush do të mbrojtë adhejënë po se mbrojtën intelektualit. Për qëfar ke jemi shkolluar, përse? Kur ne nuk i shërbejmë vëndit adhejën tonë në këto ditë. Se disa thonë e tha qeveri, o qëfar qeveri e më zotin, nuk s'ka votuar ti qeveri. Se di shumë një se qëfar qeveri e është. Dhe ja ku e ke produktin, se ku për të shpje, po të shpje mu në shkëm. Tjeni cikur, në qose nuk reagojmë dhe në qose ne nuk i pengojmë, Ladi, tjeni cikur që dhe të tjerët kanë të drejtë e morale të thonë, doa dhe unë shtetë më vete. Edhe tjetëri do shtetë më vete, sepse ti i këtë në vetë, mundësim që ajtë të pretendojët, sepse ti s'ka dhenë që kjo është rezikshme, zotëri. Pastaj e thamë dhe njerë që kjo është antikushtetuse, Ladi. Antikushtetuse është kjere programe kushtetutës. A i spaku, që ne flasim në unë flasë shpesh kundër ti, jam i sigur dhe jam i bindu 200%. E një paga shumë se si funksionon mekanizmat e asaj që shuhet drejtësi. Në Shqipëri dhe kudo, sepse për atë të kam baruar. Por, ja ku i kësot, pse nuk reagojnë ata? A
pa nuk reagojnë se ata nuk kanë qasje fare me këto. Ata janë ca rogëtarë që marrin legët, janë shërbëtorë të okupatorit. I ka emruar aja ty, thotë... Ata janë me këtë projekt. Aji arreso, ata janë me këtë, ata janë bërnda këtë projekti. Ata janë bështesin projekte, ata janë në shërbim të saj. Prandaj Ladi, unë këtë kishë... Po madhish pra qitë, si ku të bëjnë drejtsine, si ku të... Në lidhje me këtë temë, Ladi, në lidhje me këtë temë, në temë të isha që janë të rezinë. Në lidhje me këndrave të kontrolin, se më shumë thëmë, kjo është një qëndër kontroli për njerëzi, për të dominuar, dhe nesë është një loj, është që do është dhe rezikshme. Shumë... Se kërë të arrestohesh një ekstremist atë të qënë... Po këta në ekstremist, Vladimir, nuk ka veprim me ekstremist se sa të shpallë shtetë për në me shtetit. Êshtë ekstremizm, ekstremizm, këtë që po bëjnë këta për këta shimë, këta. Êshtë ekstremizm i shkallës më të lartë me rezikshmëri jashtë akurisht të madhe. Me rezikshmëri të madhe kombëtare. Këta që po bëjnë këta. Edhe ata që po bëjnë konvertime masive, që kujtojnë se si dimë e tjerë. Se ku shifu të ta. Unë nuk patojmë ma ta që thonë, jo Serbia, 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 kemi një 5-30 djetë me Serbia, Serbia, gjemë, qa Serbia më zëtëri? Këto i bërë Vatikanin me përnimin në Amerikën. Po se sa shqiptarë dhe musliman ka ekstremisë, kemi parë, o ti, Gjafer, e kemi parë me arrestimet që kam bërë, tjeshtë e ka bërë tjetëri taksistin dhe në aeroport, dhe është konsideruar ekstremist. Dhe më thënë, e dim shumë mirë që sa luet, të saluhet me fjallën ekstremist, sepse fjallë ekstremist do të tek njërë dhe për nesër, për ekstremist mund të akuzohet kushdo që fletë një fjallë kundër këtyre, dhe që është ekstremist nesër. Kjo është gjithë në ditë. Fjallë e kjo është gjithë, ajo e vërtet, dhe ti pojë kundër për e këtyre që është ekstremist nesër. Për nëjë duhet folur, duhet folur më shumë, duhet punuar më shumë, duhet folur më shumë. Sepse dhe kjo një ishë ushtarakti, që ushtarakti e Verogjës, dhe që bëhet tani baba e kujdion në qarë janë këtoj bektashve e kry, bëhet papa i kry i gjithë bektashive për i vërtemër. Dhe më thënë janë gjëra vërtet absurde, gjëra dhe më thënë për ne pak nuk pak konceptushme. Ta shumë të rëndë. Që që të nuk tjilë e për nesër nesër, do si janë si ushtarak, me ata që danë jashtë skemeve të tyre nesër, si do konsiderohen. Ja me pasë atë rëndë në një përndaj të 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 kuptim, sepse nuk është se është një anëshin grup njëzë dhe i thuti, kini këtë të cokë tokë dhe bërë një qëfarë donin. A që më temër pasë e të gjërë, a që më bërë shtypje, si ka mund si këta o pasë rëndë nga i shumë. Ja i gjithë në këtë gjithë të tokë, a këta të. Si lanë kodë, ata i lanë që është pasë rëndë për t'i përdorur, sepse ata e dinë shumë se ku shanë, dinë mi shumë se... 27 hektar tokë në mes Tiranës. Që është që janë dhe këtë mazira, dhe Po prandaj la dhjen këto, prandaj një gjithë të toka, ku që edhe baba mondi të toka, dhe la baba e tia, nga një gjithë edhe këtë gjithë të toka. Po pra, ja. Sepse, dëgjoja që këtë klinikën e Elvis Naci dhe Gabriel Baba Mondi, më nga një gjithë... Shqiptarët kanë heshtur, la dhjen. Shqiptarët kanë heshtur, po heshtin shqiptarët dhe po ndodhin këto që ndodhin. Se shqiptarët duhet jenë në baltë të kësaj mbrojtës atë dhe o tyre. Falenderit, Lani. Po e mbyllim, falenderojmë dhe gjithë njerëzit që na ndoqën, dëgjojmë në videon e ardhshëm, miru pafshim, kalofshmirë.